Përshëndetje të ndëruar shikues dhe mirë se po e nisim fajfin e ditës së sotëm. Pa dyshim, informacionet kryesore dhe temat të përgatitura nga gazetarët e deskut Radio Televizionit Tukagjini do të zëm vend këtu. Për te i kësaj do të kemi edhe biseda në studio dhe lidhje të drejtë për drejta. Se çfarë do të kemi në fajf, ti mësojmë disa prej ngjarjeve përmes titujve kryesor. Antarët e grupit të Kumanovës ja kanë drejtuar një letër krerëve të institucioneve në Kosovë në kohën se antarit të këtij grupi Enver Hoxhës i është refuzuar kërkesa për shtetësi të Kosovës. Ministria e Punëve të Jashtme Donika Gërvalla-Shfarc po qëndron në Bruksel, atje do të ketë takime me ministrat e jashtëm të BE-s, takimi u realizua me kërkesë të Josep Borrell. Qeveria e Kosovës është mbledhur pa udhëheqjen e kryeministrit Albin Kurti. Në këtë mbledhje është vendosur për sanksione shtesë ndaj Rusisë dhe Bielorusisë. Është konstituar Komisioni Hetimor për Energjinë nën kryesimin e Driton Selmanaj. Do të thirrën për intervistim krerët e Kostit, zëres, por edhe të qeverisë. Ashtu në studio lidhur me temën e fundit që do të trajtojmë pra pikrish konstituimi i Komisionit Hetimor, do të jetë i ftuar deputeti AK-s Paleka i padyshim për të folë dhe për zhvillimet të tjera aktuale në vendin ton, e po ashtu në kuadër të Five sot do të ndjekim dhe një rëfim nga motra e Ukshin Hotit që sot janë bërë 23 vjet nga zhdukja e tij. Por sot do të flasim fillimisht me deskun, atje në më pret kolegja Arta Avdiu bashkë me gazetarët, të cilët do të tregojnë se çfarë do të mund të na sjellin vetëm pas pak në Five, e po ashtu dhe në edicionin e lajmeve qendrore. Përshëndetje Arta, mirë se jeni kthyer. Përshëndetje Lirek, mirë se u gjeta. Atëherë Arta, çfarë do të kemi sot në kuadrë të Five-it, në pika më të zgjeruara po ashtu dhe në edicionin e lajmeve? Po, kryesisht dita është karakterizuar me takimin që bëmbohat aktualisht është duke ndodhur tani në Bruxelles të ministrave të punëve të jashtme të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, por edhe vendeve të Ballkanit Perëndimor. Atje është ministra Donika Gërvalla, e cila është takuar, ka pasur disa takime, por do të ketë edhe takime të tjera gjatë ditës. Është vlerësuar si takim me rëndësi ky që është duke ndodhur atje, për shkak se në agjendë pritet që të jetë edhe temë diskutimi normalisht edhe çështja e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë, ndërkaq që gazetarët tanë kanë punuar edhe histori të tjera, të cilat do të jenë pjesë e Five-it, por edhe lajmeve qendrore të orës 19:30. Në Five do të kuptojmë më shumë se çfarë detaje të reja risi ka sa i përket grupit të Kumanovës, një kërkesë të re që ata e kanë bërë drejtuar qeverisë së Kosovës, Ministrisë së Punëve të Brendshme të Jashtme, ndërkaq që gjithashtu në edicionin qendror do të ketë informacione të reja për kërkesën që po bëhet që Kosova të shfrytëzoj këtë momentum dhe të aplikoj edhe në organizatat të tjera ndërkombëtare. Do të kemi gjithashtu edhe detaje sa i përket një arrestimi që është bërë nga IPK-ja, një zyrtari policor në PEI, i cili dyshohet se e ka rrahur kolegën e tij, që është gjithashtu police me të cilën ka qenë në lidhje. Këto do të jenë pak a shumë temat e Five-it dhe të edicionit qendror të lajmeve lirik, por do të shihemi pas pak më gjerësisht poshtë në studio. Pa tjetër do t'ju prez vetëm pas pak juve dhe disa prej gazetarve që sot do t'na sjellin temat që disa dhe i paralajmëroi Arta, disa i paralajmërova dhe unë, por do t'nisim tek një çështje që është aktualisht duke u zhvilluar ende. Pra ka të bëj me vizitën e zëvendës kryeministrës, që një herësh është dhe ministre punëve të jashtme dhe diasporës, Donika Gërvalla-Shfarc, dhe takimi i saj dhe i liderve të tjerë të Ballkanit që pritet të mbahet pra sot bashkë me ministrat e jashtëm të vendeve antare që janë të Bashkimit Evropian. Ndër të tjera, është pra se ajo është një ftesë për një drek pune, në të cilën ftesë ka bërë pra përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Josep Borrell. Se çfarë ka ngjarr deri më tani nga ky takim të jetë i rëndësishëm, le të mësojmë përmes kronikës së Kaltrina Zymberit. Ditën e nisën duke u bërë gati për një takim mjaft të rëndësishëm. Për një gjë të tillë njoftoi ambasadori i Kosovës në Bruksel, Agron Bajrami, që bëri me dije se ministrja e punëve të jashtme të Kosovës, Donika Gërvalla, do të takohet me ministrat e jashtëm të BE-s dhe ata të Ballkanit Perëndimor. Për këtë njoftuan edhe ministria që u thiq vetë Donika Gërvalla-Shfarc.
Në takimin ku i praneshëm ishte edhe homologu Ukrainas i Kërvallës, Dmytro Kuleba, u fol pikërisht për luftën në Ukrainë dhe ndikimin e tyre në politikat e sigurisë së shteteve të bëjisë dhe të rajonit. Kryediplomatia Kosovare u pa në disponim me homologët e saj në këtë takim, e sidomos me atët të Shqipërisë. Mirë për në tavolinën e rumbullakët ku diskutua për gati 3 orë, Gërvala kishte krah të djathtë, Annalena Baerbock, e cila u dheq me diplomacinë gjermane. Për kraja Gjermanisë tashmë është konfirmuar për Kosovën, e sidomos në antarësimin e saj për Këshillin e Evropës. Me të përfunduar takimin, ministrat e Ballkanit Perëndimor bën edhe fotografinë familjare me përfaqësuesin e lartë të BE-s për politikë të jashtme, Josep Borrell. Ky takim u zhvillua pikërisht me ftesën e këtij të fundit. Kjo nuk është hera e parë që Gërvalla ftohet nga përfaqësuesi i lartë i BE-s. Ajo ka përfaqësuar Kosovën në Bruksel edhe gjatë javës së kaluar në një darkë jo formale ku diskutua për marrëveshjen mes Kosovës dhe Serbisë. E pikërisht agresioni rus mbi Ukrainën dhe çështja e sigurisë në Ballkanin Perëndimor mund të jenë një nga temat të cilat do t'i diskutojnë liderët e Ballkanit Perëndimor apo ministrat e jashtëm të Ballkanit Perëndimor me ata të jashtëm, pra që janë pjesë apo shtete anëtare në kuadrin e Bashkimit Evropian. Por kur jemi tek agresioni rus, është qeveria e Kosovës që sot ka shtuar disa sanksione të reja ndaj Rusisë edhe Bielorusisë, e të cilat u tha se përkojnë me të gjitha ato sanksionet që kanë bërë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Këtu janë përfshirë, ndër të tjera, ngrirje të asetëve në territorin e Kosovës për të sanksionuarit, ndalim udhëtimi, po ashtu bllokim të qasjes në fonde dhe ndalim në operimin të tregut financiar në Kosovë për rusët. Ti mësojmë këto. Ullë në krye të tryezës dhe karike një zuri për disa minuta. Me të marrë fjallën, lëvdatat i pati pikërisht për shefin e ti Albin Kurti. Zëvendës kryeministri i Kosovës, Besnik Bislimi, në mungesë të kreut të ekzekutivit, të hënën u dhoqin bledje në qeverisë. E pikërisht për këtë vizit, Bislimi lavdëroi Kurtin, por edhe për aplikimin e Kosovës në këshill të Evropës. Qeveria jonë dhe të vazhdoj të punoj me përkushtim për gjatë gjithë procesit hapas hapi, në mënyrë që të sigurojmë forcimin e mbrojtjes së të drejtave lirive elementarëve të qytetarëve të Kosovës dhe qasjen e tyre në institucione tjera evropiane. E ku nisën diskutimet për pikën e rendit të ditës, unanimisht u votua që të shtohen sanksione kundër Rusisë. Kto konsistojnë në ngrirje të aseteve në Republikën e Kosovës të individëve apo entiteteve të sanksionuara, dalim të qasjes dhe operimit në tregun financiar të Kosovës të individëve apo entiteteve të sankcionuara, dalim udhëtimin në territorin e Republikës së Kosovës për individet e sankcionuar. Sanksione nuk pati vetëm për Rusinë, por edhe për grupin terrorist ISIS dhe Al-Qaida. Nëpërmjet aktiviteteve të tyre propagandistike, ata gjithashtu kanë luajtur një rol kyç në promovimin e ideologjisë së dhunshme xhihadiste të Al-Qaidas dhe Daeshit, dhe në nxitje në akteve terroriste në mbështetje të këtyre dy organizatave. Në këtë mbledhje të qeverisë, Dije Rizvan Ulli u emrua përfaqësuese e Kosovës në këshillin administrativ të Bankës Zhvillimore të Këshillit të Evropës. Për te i këtyre ngjarjeve do të kemi edhe tema autoriale të gazetarëve, por duhet të ulemi tek tavolina e zakonshme. Ndruar shikues, përveç artës, tashmë në studinë 5 janë bashkuar edhe tre gazetarët për sot, Vlora Selimi, Dorentina Bilikbashi dhe Drilan Bajrami. Mirë se keni ardhë. Vlora, Arta, me çfarë do të nisim? Kam nis këto ditë duke i haruar emrat, për shembull një ditë Drilonit i thash Sulejman, kështu më ra. Do të fillojmë atë çfarë ishte duke thënë Telirek, pra me një temë histori autoriale, që është punu nga Vlora sot, e që ka të bëjë me antarësimin e Kosovës edhe në organizata tjera. Vlora do të na tregojë më shumë se çfarë kërkesa ka Vlora tani që të
shfrytëzohet kjo kohë kur Kosova ka aplikuar në Këshillin e Evropës që të aplikojë edhe në organizata të tjera. Po Arta, pas vendimit që Kosova të aplikojë në Këshillin e Evropës, janë shtu kërkesa që Kosova në fakt të shkojë kësaj rrugë edhe të aplikojë edhe të ketë synim edhe organizatat e tjera, është kryesisht rreth NATO-s, Interpolit dhe UNESCO-s, kërkesat që njohësit e çështjeve ndërkombëtare kanë kërkuar që qeveria e Kosovës në fakt të dërgojë përpara dhe të marrë hapa konkret edhe pas vendimit pra që të aplikojë në Këshillin e Evropës. Sipas tyre momentumi është mjaft i mirë edhe në këto momente kur vetë edhe Rusia e ka pak a shumë fakt është pak më vështirë pra me lobimin e saj na kundër Kosovës, në këtë fakt edhe Serbia do të ketë pak pengesa në këtë aspekt dhe kjo është një momentum sipas tyre i mirë që Kosova të shkojë përpara, pra të hecë përpara ka shik ty në antarësimit në këto organizata, patje sipas tyre në rast se Kosova do të mund të dështojë në Këshillin e Evropës, do t'i vijnë kohë edhe që të përgatitet prapë dhe të aplikojë përsëri në organizata tjera. Paka shumë edhe me dy organizata në cilat Kosova dhe, tash dhe sa mund tjetë e letë qasja, kur dim për shembul UNESCO ne kishim dështuar njëherë pra për të antarësuar. Njësoj ishte dhe me Interpolin, vetëse në Interpol ishte situata tjetër, Kosova ishte tërhequr në minutat e fundit nga aplikimi kur kishte kuptuar se në fakt nuk i ka votat që të shkojtutje të antarësohet, pra është situata e vështirë përsëri, por i vetmi fakt që dallon do shta nga e kaluara, sepse ka pasur për shembull në UNESCO edhe vende të cilat e kanë njohur pavarësinë e Kosovës, po që nuk e kanë votuar antarësimin e Kosovës, por që kjo normalisht ka pas bëjë shumë me lobimin e fuqishëm këtë rast të Rusisë të Serbisë kundër kësaj, e që tani është ideja që të shfrytëzohet ky momentum dhe situata politike, pozicioni i Rusisë në politikën ndërkombëtare që Kosova të shkojtutje me këto. Dhe mund të ndjekim edhe kronikën e Vlorës për të mësuar më shumë se çfarë thonë njësit e kësaj fushë. Aplikimi u bë, por pjesa kryesora e votimit pritë që të vendosët se kur do të jenë tem diskutimi në Këshillin e Evropës. Shteti i Kosovës ka një sfit para e për këtë duhet lobim. Në rrasë se në këtë periud, Kosova dështon të antarësohet në Këshillin e Evropës, do t'i duhet vite që të aplikoj sërisht. Besoj se do t'pjekin kushtet ma për një 7 vjetë dhe 10 vjetë për të kriju një aplikacion dhe një momentum tjetër politik për këtë punë. Por si pas njësit të qështjeve në dërkomtare, letësuese për Kosovën aktualisht, është pozita e Rusisë në politikën ndërkombëtare, shkaku i luftës në Ukrainë. Aplikimi i Kosovës në Këshillin e Evropës ka qenë ide pozitive, duke marrë parasysh imazhin e dëmtuar të Rusisë së fundit në luftën në Ukrainë, dhe tani më diplomacia kosovare do të shtrijë rritëzimin e saj në lobimin për marrjen e njohjeve për antarësim së pari në Këshillin e Evropës. Ndonëse do të ketë vështirësi gjatë rrugës, synimi tutje për Kosovën sipas Hoxhës duhet të jetë aplikimi për të bërë pjesë edhe organizatave të tjera të rëndësishme. Momentumi i duhur, po nuk është ndalë momentumi asnjëherë për Interpol, as për UNESCO, po besoj që tani ma është me një ofenziv të mirë politiket, të politikës jashtme, mendoj se ka një momentum të rinë politikën ndërkombëtare për pranimin e Kosovës. Kosova ka aplikuar më 11 maj për antarësim në Këshillin e Evropës. Me gjithë këtë, është deputeti Gjerman Knaun Abraham, që për mes Twitterit i ka bërë thirrje komunitetit e ministrave të shteteve antare të Këshillit të Evropës, që Kosova të jetë rendite në agendën e takimit që do të mbahet në fund të kësaj jave. Pas kronikës së Vlorës do na presin edhe dy kronika ose dy informacione të tjera që mund të na sjellin edhe Dori bashkë me Drilonin. Kë e kemi në radhë? Drilonin, por se storjen të plot do të mund ta ndjekim në edicionin qendror të lajmeve të orës 19:30, megjithatë Drilonin do ta ndrëgoj disa detaje që i ka kuptuar që i ka mësuar rreth një arrestimi që ka ndodhur sot i një zyrtari policor, që i njëjti pra e ka sulmuar fizikisht një kolege të tij, por që kanë edhe lidhje personale. Po, në fakt rasti është zbuluar pasi zyrtarja policore është dërguar në emergjencë në Pej, dhe nga aty është zbuluar se ajo është dhunuar nga kolegu i saj, me të cilin ishte edhe në lidhje, dhe është zbuluar se kolegu i saj ishte një rreshtar policor me inicialet CH. Është sulmuar në fakt. Është sulmuar, po. Është sulmuar, domethënë, dhe është ushtruar dhunë ndaj saj dhe ajo ka përfunduar në emergjencë.
Dhe këtë ka njoftuar domethënë inspektorati policor i Kosovës, që njoftoi se zyrtori me gradën rreshter është ka përfunduar në pronga dhe është ndaluar për 48 orë, më falni, për veprën penale lëndim i rënd trupor dhe kanosje ndaj zyrtarës policore. Për këtë rast kemi diskutuar edhe me zëdhënësin e prokurorisë themelore në Peshë, Shkodran Nikshin, i cili ka thënë se sot gjatë ditës kjo prokurori do të dorëzojë një kërkesë për paraburgim të zyrtarit policor. Por për këtë çështje kemi diskutuar edhe me njohësin e sigurisë Drizan Shola, i cili na tha se për këtë duhet, për këtë rast dhe për raste të tjera të shpeshta të cilat po ndodhin nga zyrtarët policor, të cilët po e kanë përdorin detyrën, duhet të përfshirë në raste të shumta, jo vetëm lëndimit të rënë trupor. Pikërisht duhet të reagojë menaxhmenti i policisë dhe në fakt ai tha se për këtë duhet të angazhohen edhe psikolog për të kuptuar arsyet dhe sjelljet e policëve sepse vinë deri te këto kësë përdorime, më falni. Por po ashtu, a ju ankua dhe për inspektoratin policor të Kosovës, i cili dhe thasë se kjo inspektorat ka një numër të vogur të inspektorve, dhe se numëri kësë përdorime të zyrtarve është tepër i madhë, më i madhë se sa raportuat, por se shkoku i numërit të vogur të inspektorve nuk po raportohen këtë raste. Dhe kronikën e Drilonit do të mund të mësojmë në lajmet shëndrorë në ora 19:30, ndërsa Dorontina ka sjell një informacion sa i përket, ka një histori sa i përket grupit të Kumanovës, ka të reja atje apo jo Dori sa i përket një kërkese që është bërë nga disa pjesëtarë të këtij grupi. Por pra shqiptarët, të cilët njihen si grupi i Kumanovës, etj, janë të dënuar për veprën penale që ndërlidhet me terrorizëm atje në Maqedoninë të Veriut, pra dënimin e vuajnë në këtë shtet aty ku janë dënuar. Dhe kërkesa atyre është që këtë dënim të vazhdojnë të vuajnë në Kosovë, por jo pa njerën i cili nuk ka në shtetësi kosovare. Për çka i duhet kjo në shtetësi që pasaj dënimin të vuajnë në Kosovë. I njëti ka këtë dërguar kërkes institucioneve të vendit për t'ja pranuar në shtetësin, por si pas tyre, pra për dugagjinin kanë thënë një grup i personave cilët vuajnë dënimin atje, kanë thënë që ja kanë thënë këtë refuzim gojarisht, pra atë për ta nuk është as pak serioze, për çka kanë kërkuar më shumë detaje nga gjithë kjo refuzim i kërkesës. Në nërkone kemi diskutuar edhe me njës të qështjeve juridike, të cilët thonë që është e pamundur që një shtetas tjetër të marë në shtetësinë e Kosovës për deri sa është i dënuar dhe ka një vendim të prerë për të. Njënë që është edhe rasti. Do të ndjekim kronikën e Dorontinës për të rikthyer më pas me informacionet e tjera. Gjatë luftrave të kaluara, vuajnë dënimet afatgjate në burgjet e Maqedonisë së Veriut, por për synim kanë transferimin në Kosovë. Janë këta pjestaret e grupit të Kumanovës, të cilët në shtetin fqinjë janë dënuar për vejpra penale që ndërlidhen me terrorizëm. Por me gjithë se kërkesa për transferim janë bërë, të pak të një antarit të këti grupi pritet i dalin probleme për të këthyër në Kosovë. Pasi që Enver Hoxhës i njohur si Klejni, duket se Republika e Kosovës ja ka refuzuar kërkesën për shtetësi. Një gjithë të tjela i kam puhuar vetë antarit të këti grupi, të cilët i ka njësu një letër krerëve të institucioneve në Kosovë. Ne, bashkëluftetarët e Enver Hoxha Klejn, kërkojmë këmbëngulje përgjigje adekuate në lidhje me refuzimin e shtetësisë së Kosovës për Enverin. Enveri është invalid i luftës së ushtrisë lirimtare, gjithsesi luftëtar i brigadës 138, Agim Ramadani. Enveri u plagos rënd në betejën e Koshares. Enveri la të gjitha mirësitë që i kishte në Gjermani dhe u rrështua në radhët e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Lajmi se kjo kërkesë është anuluar sipas grupit Kumanova është kumtuar gojarisht, për çka ata duan më shumë detaje. Zonja Gërvala nga Ministria që ju e drejtoni, përmes përvajtësuesit të ambasadës së Kosovës në Shkup, Enverit i është kumtuar lajmi gojarisht nga një përvajtësues se i është refuzuar shtetësia e Kosovës. Nga ambasada e Kosovës akoma nuk i ka arritur ndonjë letër zyrtare që shtetësia i është refuzuar. Ne, zonja Gërvala, kërkojmë nga ju, por edhe nga të gjitha institucionet përkatëse, që ta rishqyrtoni edhe njëherë kërkesën e Enver Hoxhaj Klejn.
Televizioni është drejtuar të gjitha institucioneve në të cilat grupi Kumanova ka dërguar këtë letër, që janë Presidenca, Qeveria, Ministria Punëve të Brendshme e Ministria Punëve të Jashtme, por ata nuk kanë kthyer përgjigje. Në ndërkohë, njohësit e çështjeve juridike japin të drejtë refuzimit të kësaj kërkese. Të fituar shtetësinë e Kosovës natyrisht duhet të ofrojmë dëshmi të tjera të zonë nga vendi i origjinës, nëse ka ndonjë precedent penal apo ka ndonjë dosje të hapur apo informacione nga shteti an ku vjen që personi në fjalë nuk është i personi kërkuar nga institucionet ndërkombëtare të organizatave siç është Interpolli apo Europolli. Natyrisht se ata kanë një gjykim të formës së prerë dhe natyrisht që ata kanë precedent penal, nuk mund të jenë shtetas të Kosovës përderisa nuk i plotësojnë kriterin ligjor. Ndryshe, në vitin 2017, Gjykata Themelore e Shkupit ka dënuar me gjithsej 746 vjet burg pjesëtarët e grupit të Kumanovës, të akuzuar për terrorizëm për ngjarjet në Kumanov mes datave 9 dhe 10 maj të vitit 2015. E zhvillime sot pati edhe në kuvendin e Kosovës, fillimisht u caktua seanca që të jetë të enjtën për të folur për sigurinë, por mbi të gjitha u nis edhe puna e një komisioni hetimor për energjinë, i cili ishte iniciuar nga opozita. Se çfarë do të përbëj, kush do të intervistohet dhe shumë çka nga komisioni dhe jo vetëm, do të mund të mësojmë përmes bisedës së sotme, që linja i kalon Dibranit. Përshëndetje Dibran për juve, edhe mysafirin për sot. Përshëndetje Lirik për ju dhe shikues radio televizionit Ugaxhini, siç përmendët edhe ju, do të diskutojmë sot në pjesën e bisedës me deputetin Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, zotin Paleka, i cili një herë është edhe antar i komisionit hetimor parlamentar për çështjen e energjisë, komision ky që është konstituar sot dhe ka pasur disa detaje interesante të cilat kanë dalë në publik edhe gjatë mbledhjes së këtij komisioni. Zoti Leka, i mirë se vjen. Mirë se u gjetëm, Lebran. E arritët qëllimin? Po, pas një insistimi, po thuaj se një muje gjysë, dhe pas asaj që ka ndodhur në kuvend, do të thotë me insistimin e opozitës, është miratuar apo votuar komisioni hetimor për çështjet e energjisë dhe sot është bërë konstituimi i këtij komisioni hetimor. Pra kryesohet nga drejtori Selmanaj, nuk kishit nga dishmëri parti tjera opozitare që ta merrnit kryesimin e këtij komisioni, apo drejtori Selmanaj ishte në mesin atyre që nuk kishte nënshkruar le të themi inicimin e themelimit. Jo, sa i përket kësaj çështje, do thotë ne me që inicimin e çështjes të komisionit hetimor ka pas or ka rrjedh nga PDK-ja, pastaj në bazë numrave që i kanë, do thotë i ka takuar LDK-s. Mirë po, jo që ne nuk jemi kon gatshëm që të marrim kryesusin e këtij komisionit përkohshëm hetimor, që ka afat 6 mujor, dhe të vazhdojmë punën. Mirë po, nuk është më rëndësi që kush e udhëheq këtë komision, më rëndësi që ne të jemi të përqëndruar në ata që është folur, për saj përket kur kemi pas krizë energjetike dhe mjetët që janë vënë. Dhe që ka do të tonis Lega nga tështë, që ka do të tonë kjo komision parlamentar, kërë do të ahetoj? Po, saj përket hetimet, ne së pari kemi kërkuar që sot pas konstituimit kemi kërkuar që të kemi dokumentet e bolshme, do të të gjitha dokumentet, gjitha vendimet që janë bërë gjatë kohës kur kemi pas krizë energjetike, që menaxhimit të krizës energjetike, dhe pa marë parasysh se dhe zyrtar do të ka vë firmen në dokumenta, apo si dëshmitar, ne jemi të gatshëm taftojmë duke mos përjashtuar asken, duke filluar nga kryeministri dhe zyrtar tjerë. Pra edhe kryeministri Albin Kurti mund të paraqitet si intervistuar në këtë rast. Më siguri, nëse asim në dokumenta dhe vendime që i përket edhe kryeministrit Kosovës dhe qeverisë në këtë rast, sepse në nëshkrim kryeministrit janë darë ato mjetët. Pa tjetër që ne do taftojmë edhe kryeministri edhe zyrtare tjerë. Pra vendimet qeveritare ta zëmë atë për ndarje 20 milionve, 75 me pas që është ngritur në 90 milion, i kanë nënshkruar kryeministri, pra do mëzdushmërisht do të hasni në nënshkrimin e ti. Pa tjetër që do të ftohet, nëse po e thamë që derisa unë nuk kom në një dokument që e shofë për para, që e analizojmë, mirë po pas planit veprimit,
pas asaj kontrollimit të gjitha dokumentacionet, ne do të përcaktojmë edhe rëndësinë e zyrtarëve të lartë shtetit që janë të involvuar dhe do t'i ftojmë rend një nga një. Dhe pra zonë Leka, ende nuk është përcaktuar lista e dëshmitarëve? Jo, ende nuk është përcaktuar, sepse sot e kemi bën konstituimin e komisionit hetimor për çështjet e energjisë dhe ditët në vijim, brenda 4 ditë prap do të mlidhet komisioni dhe do të bëjmë planin e veprimit dhe gjitha dokumentet e klasifikuara që ne do t'i kemi, do të thotë atëherë edhe emra. Këtu desha të pyes pikrisht tek dokumentet, sepse çështja e energjisë është çështja e interesit vital shtetëror dhe shumë prej dokumentave mund të konsiderohen ose të klasifikuara. Pra, a mund të keni çështje ju si komisioni hetimor në dokumente të klasifikuara, të cilat mund të jenë sekrete, top sekrete? Ne kemi të drejtën ligjërisht që çdo dokument ta shiqojmë dhe mendoj që nuk do të kemi pengesë në këtë drejtim, edhe në dokumentet të klasifikuara, por që mbeten mrenda antarëve të komisionit nëse janë sekrete shtetërore. Mirë po, ne e kemi pasë edhe saj për këtë ligjë. Unë mendoj që do të keni problem me këtë aspekt. Unë në këtë drejtim do të insistojmë që ne të vim dhe të gjitha dokumentacionin, sepse ne nuk po kërkojmë që ajo që është interes i shtetit që deli jashtë, por nëse ka keqë përdorim në krizën energjetike, atëra do të mos dëshmërisht. A mund ta shfrytëzoj qeveria në këtë rast, zonë Lega? A besoni, a keni dyshime, ose a mund ta shfrytëzoj qeveria atë që njihet pasi ligji për klasifikim të informacionit dhe verifikim të sigurisë, i cili autorizimin për të pas qasjen e dokumenta sekrete u ajab vetëm atyre që kanë verifikim? Po, sa i përket kësaj çështje, ne kemi pas praktika të tilla, edhe kur do thotë Komisioni për Ekonomi, që nuk është komision hetimor, por që kanë qenë gjitha takimet të mbyllura për publikun dhe për media, dhe ajo që është dashtë me dalë për publikin ka dalë, ajo që është sekret, ligji për sekretet shtetërore ekziston, dhe ne nuk mendojmë që dalëmi jashtë as tyre ligjeve që janë domosdoshmërisht të implementueshme dhe që janë të sigurta. Ne kemi pasur ligjin saj për këtë subvencionet apo rezerva shtetërore, e kemi pas një takim të mbyllur dhe aty kanë mbet aty gjitha ajo që është diskutuar kanë mbet në brenda antarëve të komisionit. Edhe kështu, nëse ka keq përdorimi, nuk do të thotë që keq përdorimi është sekret shtetëror. Jo, keq përdorimi është vepër penale. Prandaj, në këtë prizme thashtë që ne do t'jemi shumë të sinqert me publikin dhe gjitha ato dukurit negative që janë shfaqur apo keq përdorimet saj për këtë energjisë, ne do të... A keni parë keq përdorime në sytë juaj, kështu për ju pyes, gjatë gjithë këtij procesi, sepse me njëherë opozita në fakt ju kundër përgjigj me një komision tjetër, pra një komision që fletë edhe për kohën kur ju keni qenë në qeveri. Qërë, derisa përflitet në masë, derisa është për folë në për media, derisa për keq përdorimet e mundshme, atërë pa tjetër është darë që të formohet komisioni hetimor, që kjo qështje të vihet dhe në fund, ne nuk jemi prokuror, nuk jemi gjyqësi, por ne nga të gjeturat do të krijojmë raportin që shkon në kuvend dhe nëse ka të gjetura që është keq përdorë menaxhimi i situatës dhe paraja publike, do thotë atëherë shkohet deri në prokurori. Po kemi një përvojë të tillë, zonë Legaj, për shembull komisioni për gylenistët ka përfunduar në prokurori dhe sot është me akuzat. Po, edhe sot merren me akuzat, janë ngrit akuzat, por edhe në këtë nuk përjashtohet që të kemi ndonjë të paditur. Dhe ku besoni ju që do ta keni fokusin pra tek të intervistuar, do të jetë këtë Kesko, Keku, Kosti, Zërëja? Zërëja, komplet ata që kanë qenë vendim mars, në saj përket paras publike dhe vendimet, do t'jenë pjesë e hetimet. Dhe do t'ftohen edhe për intervistim, varsisht prej këtyre dokumentave që thatë që të gjeni? Varsisht prej dokumentave që ne i kemi për para dhe hasim në keq përdorime, do t'ftohen gjithë zyrtarët që kanë bajnë me këtë fush. Dhe zonë Ligaj, një çështje që duat jo pysë, ka të bëjmë me ambasadorin Berishaj, i cili ka qenë cak i shumë lajmeve kove të fundit, a do t'jetë edhe ajë
në listën e të ftuar. Po, unë e thash që në fillim që asë njëri nuk do tjetë i përjashtuar, edhe Zoti Berisha, edhe Zoti Kurti, edhe gjithë drejtorët e bodës. Zoti Berisha i ka qenë specifikisht për shkak të një dyshimi për një transakcion. Po, nëse hasim që është bërë një transakcion i tillë, atër pa tjetër që do tjetë objekt i hetimit edhe Zoti Berisha. Zoti Legaj, po i përstu, sa keni të vështirë pra që të merën e si opozit me një komision hetimor, pas parasysh faktin që për vitet e tëra, pozita e tashme ju ka akuzuar për shumë kesh përdojnë. Ajo që mund të them, ndoshta në atë prizmen që tani pozita në ka pa ne, që tani jemi në opozit, mendoj që asgjë nuk na pengon, dhim dejtë e vërteta, sepse edhe vetë kemi qenë objekti hetimet dhe kur s'kemi penguar drejtsin. Po ashtu, ne kërkojmë edhe nga qeveria, edhe nga akteret që janë të përfshirë këtu, që mos të kemi pengesa saj përket kërkesave tona të dokumentacionet. Dhe mendoj që kjo është korrekte, sepse ti mundesh më konë objekti hetimet, por deri në, do thotë, vendimin përfundimtar, je i pa fajshëm. Edhe ne në këtë drejtim, ne po mendojmë që të jemi korrekt, mos të kemi në shenjestër për inate politike, por me argumente, me të gjeturat, ne do të bëjmë raportin. Dhe pas parasysh, e Zelega, ja të shfarë është thëmë, pra për vitet të tëra, se jam këshpërdorur mjetës, sidomos në sektorin e energjisë, por edhe në tjera, a besoni se keni legitimitetin e mjaftushëm si opozit për ta bërë këtë hetim? Po, kemi legitimitetin e mjaftushëm, ligji na lejon, kushtetuta na lejon, dhe ne kemi pranuar edhe saj përket hetimit të komisionit, formimit të komisionit tjetër, që ka një periudhë më gjatë të veprimit të ish qeverive, dhe nuk kemi hezituar dhe nuk do të hezitojmë që edhe na drejtim shkohet dhe në fund. Nëse ka keq përdurime, jon organet legitime, autonome, që do të miren me to. Dhe Zilikaj, pëse besoni se u formua edhe komisionit tjetër, pa insistoj pozita në këtë rast? Me sigurisht i tandem, si tandemi i asaj që ne kemi kërkuar, për me zbe komisionin që unë kërku për një periudhë caktume, dhe kanë thonë, hajde se pe formujme edhe një komision tjetër, që si kompromis, por kjo nuk do të thotë që ne do të na pengoj, që tani nëse ekziston një komision tjetër që ne mos të veprojmë. Ne kemi mi shkuar çështës deri në fund, për gjithë ato që është përfol, dhe unë a priori nuk them që ne dikush është i fajshëm, apo që deri sa nuk e argumentojmë me dokumenta përkatëse dhe me raport përfundimtar. Vendimi është... A jeni ndjeni, sepse në kuvend është përfol shumë, është fol më shumë, a jeni ndjeni ku janë që to 100 milion euro? Saj përket 100 milion që është nda, ato janë një kontingent i rezervuar, ende përshka këtë ligjit, që nuk po din kam i dërgu, do të ta me apagu kecit, a keskos, a kujdo, a kekut, a po atyre që kanë shpenzu energjin elektrike, mendoj që ata tani kanë mbet që jonë në huti, dhe ne kemi kërkuar që ajo tjetë transparent, dhe ne do shkojmë deri në fund. Nëse janë parat aty, zonë Liga, nëse janë parat aty, ku është kesh përdorimi, pra nëse nuk janë shpenzuar ato parat? Po, është kesh përdorimi atërë pse kënda dhe je ngut më marë vendime dhe e ke lanë pjesë tjetër pa investu, po thuaj se, ju e dini që janë blokuar gjitha investimet kapitale, nuk ka në teren asë një infrastruktur, asë në shëndëci, asë në arsim, saj përket infrastrukturës që po pënohet, por kjo atërë, do me thonë, është një keqë përdurim, apo më mirë themi, është një jo vizion i qartë i qeverisë Kurti, së si të veprohet. Dhe ka mashtruar opinionin. Do thotë, mund krizën energjetike, këta për me thonë që diçka pu veprojmë, do thotë kanë marë një vendim që të ndohen 100 milion euro, saj përket subvencionimit të atyre kategorive që kanë shpenzuar energjin elektrike. Po, shmeria, po që janë shpenzuar vetëm 30 milion, dikon? Po, pa marë parasysh, deri me tani, ne kemi paguar për verin dikun 70 milion. Për sa vite? Vetëm për 8 muaj. 70 milion? 70 milion janë paguar në veri për verin e Kosovës.
Dhe se nuk do të paguan 70 milion. 70 milion, do thotë 40 milion janë nda vitin e kaluar, dhe po thuaj se edhe 30 milion tanin këtë vit, për 3 mujoshin, e sakt, e kam thonë edhe për 7 milion euro janë shumë. 70 milion janë bon pagesat janë kërkuar nga kosti që të bëhet pagesa për shpenzushmërin e energjisë elektrike në verit Kosovës, që nuk i kanë paguar qytetarët. Dhe tani edhe 100 milion që janë të rezervuara, do më thonë 170 milion vëtëm për dhe energi. Ashtë dhe nëlega i këtë qështja këti 7 milion, që pra ashtë faj kësaj qeveria, apo është pak edhe impakti mos veprimit para prak? Jo, nuk është, do thotë, ne e kuptojmë situatën, mirë po kur është marë vendimi, sepse është matje për vendim politik, sepse edhe qeveritë tjera kanë paguar, por kanë paguar 1 milion. Qeveria Haradina i ka paguar 1 milion euro. Dhe tani të paguen 70 milion dhe kur e kanë formu komisionin, dhe thëtë kur e kanë marë vendimin për shlyrjen e obligimet për qytetarët të pandëgjushëm, që nuk e paguajnë energjin e shpenzuar, dhe thëtë vetë ne i kemi kritikuar dhe kanë thonë ky vendim do tjetë për 3 muaj. Kaluan 8 muaj, pra po vazhdojnë paguim dhe e kemi paguar shumë në qokon. Ne kemi marë edhe një letër nga kosti, që është para falementimit nëse vazhdohet ky trend i pagesës, sepse qeveria duhet t'ja u kthej këto para, deri më tani nuk ka ndaj lëvizje, dhe nëse shkohet kështu, atëherë do të kemi një ndërmarrje që ka qenë produktive dhe ka qenë rentabile, që shkohet deri në falementim. Dhe zilega i duhet ju pjesu për një qështje tjetër, jashtë e qështjes energjisë, se përmendet edhe ju, qeverinë Haradina, ju më po e përmendet, ta që ishë kryeministri Ramush Haradina, i ka qenë në Amerikë për disa ditë, a është kthyer në Kosovë? Po, është kthyer zoti Haradina në Kosovë, ka pas takimet sukseshme, të nivellet në ndryshme, duke filluar nga Escobar, që është i delegum i State Departamentit të Shtetet Bashkurat Amerikës, dhe kongresmen, senator, personalitetet tjera, edhe të komunitetit shqiptar, dhe mendoj që ka qenë një vizit mjaft e sukseshme për Kosovën. Dhe keni informacione se përveç takimit me Escobar, pra është diskutuar kryesisht për atë që ne njohim si problematik me përzgjedhjen e çështjes me Serbinë? Po, me siguri që gjatë diskutime ka pas edhe diskutime tila, mirë po unë nuk e di, vetë zote Haradinaj do të deklarohet në ditët në vijim, për gjitha takimet... Do të deklarohet edhe sante, pra i bëjmë e dije shikusit televizionin të gazini, se do të ketë një paracitje sante në radio televizionin të gazini, Haradinaj më vone ka konfirmuar... Atër edhe në mirë që ajë do t'i sqaroj gjitha takimet dhe bisedat që janë bërë. Dhe, kur jemi pra tek... Kjo çështje duhet ju pyes edhe për një konferencë të cilën e ka pas Alianca për Arrimin e Kosovës të shtunën në Moskva, po i ka të bëj për pagën minimale dhe mos për fshirjen e veteranëve në atë ligj të ri. Pra, a besoni se qeveria po e shkel ligjin këtu? Unë mendoj që qeveria po e shkel ligjin, po shkel mbi dinitetin atyre që kanë lënë gjymtyrët dhe kanë luftuar për Kosovën, kom fjalën për veteranët, dhe t'i anashkaloj ata komplet që mos t'i trajtoj, është mendoj që është e pa vend, është e turshme për qeverin, do të të kurti, dhe në këtë drejtim ne nuk do të heshtim së kërkuari, apo ne do të kërkojmë që ajo çështje të hyjet në ligj dhe të trajtohen barabarkisht. Mirë po, kur jemi të paga minimale, mendoj që është hajgare që po bëjnë, ne e dim edhe gjendjen ekonomike. Para se të shkojmë aty, zonë Lekaj, sepse kjo çështja e veteranëve duket të jetë goxha teme e ndihshme. Veteranët kanë paralajmëruar se edhe do të protestojnë, edhe do të kundërshtojnë këtë. A i mbështesni ju këto? E tham qartë që Alianca për Ardhmërinë e Kosovës i mbështet protestat e mundshme të veteranëve, sepse kanë të drejtën elementar për kërkuar një trajtim serioz. Dhe nëse kjo qeveri ban hajgare me ta, atërë liti pret protestat edhe Alianca... A i konsideroni hajgare këtë që përbën qeveria, pra a i konsideroni hajgare, sepse qeveria ka një shpjegim tjetër narrativ. Zoni Lega i thotë se këj ligjë kanë ndryshuar dhe një herë më herët, gjë që nuk i implikon asgjë në ligjën e rinë. Unë mendoj që nuk i ka trajtuar, dhe kjo dihet,
derisa nuk i trajton dinjitetshëm veteranët, atëherë qeveria duhet me prit edhe protesta, edhe gjitha ato që janë legjitime e kategorive të veteranëve që dalin me protesta të kërkojnë edhe ata që është elementare, trajtimin e barabartë tyre. Dhe nëse një qeveri fillon mi trajtu në këtë mënyrë që ti përjashtojnë nga ligji i pagav dhe trajtimi tyre, atër unë nuk di ku do shkoj matutje. Dhe unë mendoj që qeveria duhet ta konsideroj serioze kërkesën e veteranëve, duhet ta konsideroj serioze edhe thirrjen e mundshme të protestave, sepse është një kategori mjaft të ndihshme e shtetit të Kosovës. Edhe çështjen e riverifikimit të veteranëve, sepse ka pasur shumë dilema. Unë e thash, ju e dini që është marrë një vendim, është kthyer prapë në rregjikim dhe mendoj që derisa nuk ka vendim përfundimtar, do thot lejohet pafajësia e tyre, prezumimi i pafajësisë. Dhe në këtë mendoj që qeveria është duke gabuar dhe pa marrë parasysh nëse dikush ka keq përdor, janë individ saktume, jo krejt veteranët, dhe atërë mund të largohen edhe të kërkohet të kthimi i paras. Do thot në varet nga vendime që miret nga gjykatat, por jo a priori dhe vendoset tani që mos trajtohet kjo kategori. Dhe zëlegaj të qështja ligjit për pagën minimale, thatë që edhe kjo është hajgare. Mendoj që është hajgare nëse nisemi nga gjithë ekonomia e zhvilluar në Kosovë, nga çmimet shumë të larta, edhe nga artikuj që janë elementar. Kërsemi ekonomia e zhvilluar, që anë në kuptoni? Unë mendoj, nëse ne kemi një ekonomi të dobë, nëse ne kemi një trajtim të punëtorve në sektorin privat, çfarë dihet me çfarë pagash, nëse ne kemi ngritje enorme të çmimeve, dhe tani të mendohet që paga minimale të jetë 247 euro, mendoj që është e pavend. Ne kemi kërkuar që së paku të jetë 350 euro, dhe kjo, do më thonë, për vitet në vijim të mendohet edhe matutje që të ngritet paga minimale, por për momentin që e kemi, mendoj që është mjaft voliqme paga minimale 350 euro. Unë mendoj që... Si do sektori private ka gogja problematikin të tani? Unë ju kuptoj, mirë po vetë vetiv, konkurenca... Thuje se kryesisht rrogat janë mbi 350. Që pjo të regoj, një kamarier, para 2 vitëv, do të thotë, është paguar dhe 150 euro. Varet ku? Pa. Prishtinë është paguar më shumë gjithmonë. Prishtinë, sepse është metropol, është qendër, ku frekuentojnë shumë musafir, qytetar, por nëse miren, dalish jashtë Prishtinës, para 2 vjetëve është pagu kamarjeri 150 euro. Dhe vetë vetiv, konkurenca e ka bo që ngritet dhe të të nivelli i pagës. Dhe në këtë, ma mirë të sankcionohet me ligjë dhe mendoj që është e arsyshme kërkesa e opozitës dhe jona që tjenë 350 euro. Dhe të liga na sigurisht të kemi shumë për të diskutuar për shumë qështje që ndodhe në Kosovë dhe për punën e qeveris, mirë po kjo është e koha e rezervuar që ne që kishim për bisedën në studio. Faleminderit, Dibran. Lirik, radha është tani për të kaluar linjen të kjo dhe për të vazhduar me informacionet e tjera. Falënderit Dibër për juve, po ashtu edhe deputetin e AK-s Palekaj për bisedën dhe detajet që mësuam rreth Komisionit Hetimor dhe jo vetëm duke përfshirë dhe punën tutje të Kuvendit të Kosovës. Do të ndajmë disa informacionet të tjera, ku sot janë bërë 23 vjetë nga zhdukja e Ukshin Hotit. Në shtëpinë e tij muzej në Krushtë të Madhe ka qëndruar kryetari i Kuvendit të Kosovës Glau Konjufca, i cili ka thënë se për zhdukjen e Hotit fajtu mbetet Serbia. Familja Hoti hapi dyert e saj për herë të 23 në një përvjetor, as pak të lehtë për ta. 16 maji ishte në datën kur Ukshin Hoti u zhduk, datë prej të cilës nuk dihet asgjë për fatin e tij. Për të nderuar veprimtarinë e tij, në Krushtë të Madhe tek shtëpia muze, qëndroi kryetari i Kuvendit Glau Konjufca. Sipas tij, veprimtari dhe patrioti Ukshin Hoti ka lënë trashëgimi të madhe dhe të gjatë për të kujtuar, dhe se zhdukja e tij është çështje kombëtare. Prej kur forcat e shtetërore të Serbisë
e çdo kompatriotin dhe veprimtarin ton të shquar të madh u kshin hoti. Ky ishte një krim i madh, një krim i rënd, të cilin nuk e ka përjetuar vetëm familja, por e ka përjetuar mbar populli jon, i tër kombi shqiptar. Konjuca ka lënë fajtore Serbin për zhdukjen e hotit, por edhe të mbi 1600 personave të tjerë. Sipas tij, shteti udhëhequr nga Aleksandar Vučić nuk po i ndron veprimet as sot kundër Kosovës. Zhdukja e tij 23 vite tash pas, shteti i Serbisë nuk ka dhënë fare për gjithësi. Në këtë përvjetor për hotin ka shkruar edhe presidenti Vjosa Osmani. Liria sipas Osmanit do të kishte kuptim vetëm kur fati i tij dhe zhdukurve të tjerë me dhunë do të zbardhej dhe do të vendosej drejtësia. Ukshin Hoti për shkak të aktivitetit të tij politik ishte arrestuar shumë herë nga regjimi jugosllav. Më 16 maj të vitit 1999 ai ishte liruar nga burgu i Dubravës, ditë pas së cilës nuk dihet asgjë për fatin e tij. Më mirë se një rëfim i familjarit rreth zhdukjes hotit mund të na japë motra e ti, pra të cilën do ta kemi drejt. Për së drejti në linë është zonja Myrvete Hoti Kosumi për të folur pikërisht për 23 vjetorin e zhdukjes veprimtarit të madhë të çështjes kombëtare dhe jo vetëm, pra që sot e 23 vjet ai ende nuk dihet se ku është e që është Serbia që lihet fajtor nga institucionet e Kosovës pa dyshim për zhdukjen e veprimtarit Hoti. Nëse regjia më konfirman, nëse e kemi në linjë, e kemi zonjën Myrvete, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë kemi disa probleme teknike, nuk mund t'ju shohim, por si do qofë zërin jemi duke ju dëgjuar. Sot 23 vjet pra pa u kshin Hotin, si ndiheni ju teksa ende nuk dihet gjë për fatin e tij? Ndihem mjaft rënd, për mu shto përvjetor edhe pa përvjetor, çështja e ukshin Hotit të mundon gjithmonë. Edhe ndihem shumë keq për zhdukjen e tij, edhe që s'po më me kuptu ende asnjë informat për to. Edhe pse dihen njerëz kush e ka liru nga burgu, më shton se ka marrë një veturë e parë bashkë me dy vetë, e kanë qurë drejtin pa njofton, më shtonë se ka qenë atë shtëpin e barë, burgun e Nishit, dhe risa kanë kalë atë shtëpi, më sanë e, kom pas informata gjithë mund se u këshin hoti jeton, dhe ta shpresoj ende që jeton, mirë po, unë jam është gënyme deri në fund edhe në institucione tona, kontore edhe ndërkomtore, sa për palëm sërbe. Zonja Myrvete, të lutëm e mbaj telefonin pa lëvizor, sepse nuk mund t'ju ndjekim, vendosi ju lutëm në një pozicion ku mund edhe t'ju shohim pa lëvizor. E di që ndo njëherë në nëzjerin më shumë të lashtë që është jetë teknike. Por tani. Zonja Myrvete, ishi duke treguar, pra ju mbani mend kohën kur u lirua zotri Hoti, mbani mend atë që e liroi, por më nuk mbani mend se nuk dini në fakt se ku është ukshin Hoti, por besoni që ai ende është gjallë. Kom shpresu gjithmonë dhe besoj prapë, nuk mund të ta bindi vetën. Asnjëherë dhe pse jam mundu me pse du me vetën time, asnjëherë s'muj me e bind se u këshin Hoti, si njeri i cili ka qenë ndërkomtarizu, që është ja ti, ka qenë ndërkomtarizu me dhe kohë kura ishte në burg, e kanë si qesh rast i njohur, edhe me përparen sërbe, edhe shqiptare, edhe ndërkomtare. Këm kërku prej gjithve një informat për ta, këm kërku që të zbulohet edhe të vërtrihet qështja ti se qka u bo me ta, o dirë me tani
deri këtu kam hasën vesh të shurës. Zënja Mirvete, përmendni që jeni zhgënyër edhe me institucionet, me që thoni së shdashur të bëtë më shumë, qëftë për fatin e zotrit Hoti, qëftë për fatin e dhe të shumë qytetarëve tjerë që ende nuk dihet se ku janë. Qëfar kanë mundur si pas jush që institucionet tona të bëjnë lidhur me këtë rast të veprimtarit u këshin Hoti, por edhe për rastet e tjera? Në falbja, për në bëshë dhe miherë pyetjen. Përmenda që ju thatë se jeni të të zhgënyër për faktin që ende nuk keni asnjë informacion për ukshin Hotin, por si pas jush, çka ka mundur që institucioni ose qeveria Kosovës ndër vitet bëj lidhur me fatin e ukshin Hotit për të mësuar më shumë ose për të insistuar, por jo vetëm të ukshin Hotit edhe të shumë qytetarve të tjerë që sot prajnë të zhdukur? E kuptoj plotësisht se çështja e të zhdukurve është problem madhor, edhe për familjarët tjerë cilët kanë të zhdukur, e di se ndjenja është ndjenjë për gjithë familjarët nësaj. Mërzia është mërzi. Mirë po, unë ku marë për fundim se çështja u kshini dihet njeri i cili ka qenë i për masave ndërkombëtare. E më konsideroj i zhdukur, deri me tani, unë nuk përmunde me pindë vetën se është normale një gjatë e tjilë. Ju mendoni që ajo është ende gjallë, si pas jush, dyshimet i keni tek Serbia, pa dyshim? Po normal që dyshimet i kemi të Serbia, po thot një fjallë populore, pa bo zhurëm ti shpitona, ose pa bo ti qka, kërkush të vjeme të përzisës që a duhet me bo. E na vetë më spari si shqiptarë, se bënëm asë një protest, se bënëm asë një kërkes, se bënëm asë gjënë për personalitetin e ti që 23 vite. Zënja Mirvete, falimderit për kohën. Falimderit dhe për juve që kam rëndë dërmen, sa do pak bëllë me sensibilizu opinionin për qështin e vlautim. E di që rasti i veprimtarit Hoti do dënë të shumë ko për këto minuta i ndam për të nasjel ju një rëfem për vlajnë tuaj. Falimderit shumë. Pak populli ma mirë pak se heqë. Më mirë pak se ishte, zonja Mirvete. E me bisedën që bëm pra me motrën e veprimtarit u këshin Hoti, i cili sot të 23 vjetë nuk dhjetë gjë për fatin e ti, thot se e mban mend mjaft mirë kur ishte liruar, nga kush u lirua, por më pas nuk dhjetë se ku mbeti dhe për u këshin Hotin, motra e ti pra thot se ai është ende gjallë e Serbia e di mjaft mirë se ku janë duke e mbajtur. E me këtë bisedë dhe për mbyllim fa live-in për ditën e sot me takimin e kemi nesër duke nisur nga ora 17:30, na ndiqni po ashtu dhe në rrjetet sociale, klikoni dhe portali dhe pikëm, mirëmbeçi.